Përshëndetje, ku jemi takuar dhe sot në shtëpinë tonë. Sot është e mërkurë dhe si çdo të mërkurë, studio jon ka një kushinjer perfekt. Ju e njihni, sigurisht që është një personazh i botës së artit, kulturës, sportit, por sot jemi ndalur tek politika. Po, edhe në vërtet jam shumë emocionuar, se nuk më ndodh shpesh të kem në kuzhinë një ministre. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Lajta Gjosha është në studio, ministre e integrimit, dhe unë jam shumë i lumtur që sot të na tregosh sekretet e tua, se çfarë bën në shtëpi. Se përgjithsisht ne mësohemi me ju personazhet e politikës sidomos, jeni bërë më të famshëm se sa personazhet televizive, që jeni përpara ekranit, që jeni të konturuar dhe ndonjëherë bëhemi kurioz po në shtëpi, po në realitet si janë. Prandaj sot jemi këtu. Shumë faleminderit për ftesën. Edhe për mua është shumë kënaqësi që ndodhem dhe në një ambient ndryshe nga ato që ne jemi mësuar. Në ato ambientet tona shpeshherë të egra të politikës, por unë sot ndjehem mirë, sepse t'ju them vërtetën, gatimi është dhe një nga pasionet e mia, cilën e bëj me shumë dëshirë. I vetmi problem që kam në këto momente është koha, e cila më mungon shumë. Sepse dedikimi tashmë dihet që është i politikës dhe sidomos i procesit integrimit, që realisht zë dhe pjesën më të madhe tashmë të kohës time, por që më vjen mirë që sot i rikthehem paksa këtij pasioni. Patjetër, do më ndihmoj pse jo që të punoj edhe më shumë. Gjatë ditës. Në fakt ne sot nuk do të lodhem shumë se menjëherë sapo mbaron emisioni, shkon në zyrë, ke aktivitetet, ke mbledhjet e tua, kështu që unë dhe Albani do jemi ndihmësit, ne kemi shumë dëshirë të njohim në fakt se si është Klajda në shtëpi, si nis mëngjesi i Klajdës. Por ju e dini, unë kam një djalë, po. I cili sapo ka bërë 2 vjeç, dhe mëngjesi im është totalisht dedikuar Luisit. Sepse ai ka oraret e veta tashmë, pasi frekuenton dhe kopshtin. Kështu që më duhet që të zgjohemi herët, ta bëjmë gati, ta ushqejmë dhe patjetër që ta dërgojmë në kopësht në orarin fiks, të cilin e kanë vendosur menaxherët e kopshtit. Dhe i gjithë mëngjesi në fakt është i dedikuar e ti. Mua më duhet të ngrihem shumë herët që të kem pak kohë dhe për veten time, para se sa të zgjohet edhe Luisi. Problemi me ne është mëngjeset janë aq me orare dhe aq të vrullshme, sa ndonjëherë nuk kemi kohë edhe të gatuam në fakt mëngjesin. Të vetë me ditë të cilat unë dedikohem gatimit në mëngjes, jam pikërisht e shtuna dhe e Djela, që në fakt janë edhe oraret pak më ndryshe, edhe Luise nuk shkon në këto dy ditë në kopësht, kështu që qëndrojmë pak më shumë në shtëpi dhe bëjmë dhe disa gatime. Djalin e ke quar në kopësht, nuk e zgjedhur të marrësh datën në shtëpi? E kam quar në kopësht, në momentin që a i mbushi 1 vjeç e gjysmë, e kam quar në kopësht. Sepse gjithmonë kam dashur që t'ishte një fëmijë social, që ta ambientohej me fëmijët e tjerë, t'i ndaj gjërat me ta, të mësoj më shumë. Dhe njëkohësisht oraret ishin shumë përshtatshme, sepse duke qenë se janë oraret të zgjatura deri në orën 5 mazdite, normalisht ishte edhe komforte si për mua ashtu edhe për bashkëshortin tim që një pjesë madhe të ditës ai ta kalonte. Kam përshtypjen që kjo vjen edhe si një këshill në fakt për të gjitha ato zonja që na ndjekin që mirë është që fëmijët t'i çojmë në kopësht, sidomos kur bëhen në një moshë të caktuar, ndoshta vitin e parë është më e vështirë, por kur fillojnë që kanë dëshirë të argëtohen apo të socializohen, mirë është të çohen në kopësht. Unë them që po, shpeshherë nënat mendojnë se duke kaluar një pjesë të madhe të ditës me fëmijët e tyre, i duket sikur realisht duke ju dedikuar në këtë mënyrë fëmia do të bëhet më i mbarë, do të edukohet më mirë, do të mësoj më shumë. Në fakt, në këto 2 vite unë kam kuptuar që nuk ka rëndësi se sa orë ti kalon me fëmijën gjatë ditës. E rëndësishme është që edhe një orë po të qëndrosh me të, duhet ti dedikohesh atij. Dhe të jetë produktive. Të jetë produktive. Prandaj unë kam vendosur të kem një zgjidhje të tillë në kopësht dhe patjetër që oraret e darkës janë gjithmonë atë. E mban mend ditën e parë që i ke çuar djalin në kopësht? Kush qau më shumë, djaja apo ti? Të dy bashkë. Është një moment shumë i vështirë në fakt. Të dy bashkë kemi qarë shumë, po paktën të mia ishin lot gëzimi. E di që ndoshta ai ka qenë pak i friksuar. Pak i friksuar, donte të flinte pak më shumë gjuhë. Klajda, tani më the që zakonisht mëngjeset e të dielës dhe të shtunës janë totalisht në përkushtim të familjes. Çfarë gatuan Klajda? Shumë gjëra në fakt. Megjithatë, ajo çka është tashmë e preferuar në familjen, sepse dhe Luisit i pëlqen shumë, është
Në Shqip ne themi bukën me vezë. Po. Apo French toast, siç ka dalë termi tani që është paksa modern që përdoret edhe në për restorantet apo baret ku frekuentohet zakonisht mëngjesi. Luisi e ka shumë qef, por edhe unë dhe Ardiani, kështu që është një nga pjatat tona të preferuara në këtë. Të gjithë e duam. Kam përshtypjen se të gjithë. Ne në tavolin kemi vezë, kemi bukë, kemi edhe proshut, edhe djathra të ndryshme, do na bësh ndonjë tost. Po, patjetër. French toast. Patjetër. Buk me vezë. Do t'jap një përparëse. Po. Faleminderit. Edhe Albani është asistent shumë i mirë, Klajda. Shumë mirë. Të paktën me këto gjërat e rrezikshme merrem unë. Si për shembull soba. Unë edhe në shtëpi ne funksionojmë njësoj, sepse Ardiani bën këto prerje të zarzavateve apo këto të rrezikshmet, siç të edhe ti. Ndërsa unë bëj atë gatimin, kështu që jam mësuar që ti ndaj, jam mësuar që ti ndaj punët edhe në kuzhinë atë. Si puna e shefa vetë vërtet se përgjithsisht edhe në restorante kështu është. Të gjithë punojnë shefi në fund. Diçka dhe e bëri shefi. Klajda, më thuaj çfarë të duhet? Veza? Veza, po. Bukët? Po. Ja. Në fakt, sot me Klajdo do të bëjmë delikatesa në studio, se pas pak do të kemi edhe një ëmbëlsirë që jam e sigurt se do t'ju pëlqejë shumë, por mëngjesi tani dhe një mënyrë tjetër për t'i dhënë fëmijëve zarzavatet dhe produktet e stinës, shoh që nënat e reja përdorin shumë avokado. Avokadën, ja ke dhënë Luisit avokado? Ja kam dhënë që kur Luisi ka qenë shumë i vogël. Momentet kur bëri 6 muaj, sepse është një nga ato produkte cilat janë tepër të ushqyeshme dhe që për një fëmijë janë jashtëzakonisht shumë të mira, pra është një nga produktet më të mira që nënat mund të përdorin për fëmijët e tyre. Një lug ose piru Albani, atë një më gjithë ka përparëse. Mirë, të kemi gjithur dhe një përparëse që të rinë fix me veshjen. Sa vez do bëjmë? Atëre, njërë është që t'i edhim dy vezë, në mënyrë që edhe buka të laget mirë në të. Unë në fakt, Klajda, kusër që gatuaj dhe në fakt në fillimet e emisionit, kur më duhej që të ndaja vezën në dysh dhe të kaloja të këtasi, gjithmonë e kam pasur të vështirë, po shoj që je shumë mirë me komportimin në kushin. Në fakt më thej që e ke pasur. Kam gatuar që e vogël. Ti gatuar që e vogël, por... është pasion. Jam dedikuar shumë kuzhinës, para se sa të merja detyrën si ministre, si që tash dhe në fillim, tash më është pak e vështirë. Me gjitha të kur mundemi, i dedikohem sërish gatimit. Klajda, ndërkohë... Mundet pak krip të lutëm. Ke jetuar edhe vetëm, për një këtë gjatë në periudën që ke qënë studente. Po. Si është e vështirë, sigurisht është dashur të gatuash vetë, të mësosh, ka qenë e vështirë sepse unë jam larguar në moshën 16 vjeçare. Dhe patjetër që është një moshë delikate, por edhe ku prindi normalisht luan një rol shumë të rëndësishëm. Kështu që më është dashur të përshtatem edhe me jetën britanike, me kulturën atje, me familjen në cilën jetoje, cila kuptohet që dhe ata kanë disa tradita ndryshe nga tonat. Me gjitha të, pas dy viteve të para, jam ambientuar shumë mirë, më pas kam jetuar dhe në konvikt, e rrethuar me shumë shoqëri, por më është dashur që gatimet t'i bëja vetë, punët t'i bëja vetë, kështu që në një farë mënyre jam e mirë edukuar në këtë këmbëshërim. Në Britaninë e Madhe, po. Tani, më thuaj pak, se ata e kanë edhe disa receta pak specifika të mëngjesin, pritish, të rëndin, fare. Kur ti gatuaj e ftoje, nga studentet e tjerë të huaj? Gjithmoni kam ftuar, por jo për mëngjes, sepse një jetën studentore zakonisht ne zgjoheshim shumë vonë. Po, e drejtë është edhe kjo. Kështu që zakonisht ftesat ishin për dark, të cilët në fakt britanikët gjithmonë organizojnë darka shumë të mira dhe realisht ja kalonin mirë. Është ajo mosha re që ti me pak verë apo me një gatim të mirë shpenzon disa orë shumë të mira me miqtë tu. Të ka marrë malli për ato kohë se e di që tani në fakt nuk të del shumë koha. Si ju them të vërtetën, kam mall patjetër më shumë për vendin se sa për mënyrën e jetesës, sepse tashmë jam përshtatur mirë edhe me të qenit mama, kështu që nuk do ta ndroja në fakt me asgjë tjetër. Tani, pash që... Ta marim prosciutto? Po, edhe prosciutto. Okej, prosciutto.
I hoqi pjesët anësore, pjesët e koreve të bukës, siç e themi ne. Po, sepse unë do doja që buka të lagej mirë me vezën. Kjo është një mënyrë e veçantë, në fakt, të bërit bukën me vezë. Sepse ne do t'i vendosim pak proshut dhe djath, dhe më pas do ta, do ta vendosim tek, tek veza. Ah, kjo është e veçanta. E, nuk ta qenë ka dhaq buk me vez, ke ka më shumë French toasting. Toast, por me vez. Vendosim dhe mozzarella. Dhe kalon në tigan. Një recet e shpejt, e thjesht. Në vez një herë. Në vez. E shishme. Alban, mund të ndezim pak sobën, hedhim pak vaj ulliri. Vetëm vaj në ulliri t'ja hedhim me një herë. Vaj në ulliri të soj e përdorë gjithmonë. Pak fare, po. Okej. Dhe kjo është një mëngjes shtëpie, tipik... është një mëngjes shtëpie, por është një mëngjes i mirë dhe edhe pak sa i veçantë. Kështu që... Shumë, çfarë nevojitet? Tani, këtë do ta kalojmë. Ta kalojmë aty? Po, të lutam. E kaloj unë atë mirë. Klajda, bashkëshorti ti i gatuan? I kam gatuar gjithmonë. Dhe zakonisht në fundjavë, atjetër që i dedikohemi më shumë shtëpisë dhe gatimit. Para se sa të merja këtë detyrë dhe para se të linte Luisi, unë gjithmonë edhe në punë të tjera të vështira që kam pasur, zakonisht në drek, ne gjenim një orë të përshtatshme për të kthyer në shtëpi për të gatuar dhe gjithmonë drekonim bashk. Kjo ka qenë dhe mënyra më e mirë në fakt për të gjendur pranë në familje me njëri-tjetrin. Një mënyrë shëndetshme në fakt që dhe marrëdhënia të jetë më e fort. Më thej që gatuani edhe të dy herë pas here. Gatuam shumë të dy. Sidomos kur ftojmë dhe njerëz në shtëpi, të cilët janë miq tan, zakonisht ai është nga ndihmësat më të mirë që unë mund të kem kuzhinë. E bëhemi krah me burrat gjithmonë. Na thoni që nuk dim, bëhemi krah dhe krah i mirë shumë madje. Te recita tradicionale je, që do të thot i gatuan këto tradicionale shqiptare të bosh. Unë jam shumë tradicionale. Jo se nuk më pëlqejnë recetat moderne, apo këto që tashmë përdoren gjatë viteve të fundit, por jam shumë të tradicionale. Dhe një nga pjatat e mia të preferuara në fakt është pulë me pilaf. Që kur ja them, të gjithë që eshin, kujdo që mund t'ja them, por është një nga pjatat e mia më... E bën edhe vetë? E bëj vetë, por në fakt kur kam qenë në Britaninë e Madhe, sa herë kthehesha për pushime, gjithmonë ja kërkoja gjyshes time, dy ditë më përpara e thoja të lutem, ditën që unë do vi, ti duhet gatuash pulën me pilaf. Pulën me pilaf. Dhe e bënte gjithmonë. Nga kush ke mësuar për të gatuar? Nga nëna ime, gjyshja ime. Nga gjyshja. Do të thotë, e ke marrë bazën e tradicionit shqiptar në... Bazën, pa tjetër që e ka marrë prej saj. Pastaj, pasioni ka bërë vetën dhe leximet shumë të librave të gatimit dhe pa tjetër që kam evoluar në një mënyrë gatimi edhe më ndryshe, por që tradicion shqiptare e njohë mirë dhe e gatua me shumë dëshirë. Më pëlqenë shumë. Dhe ne jemi shumë të lumtur që sot të kemi, unë po e kthej të Po. Unë mendova në mjerë si ndimës, unë t'a lash ty ato punë, shruqa. Ska gjë. Unë mendova që do t'ishte pak e vështirë, për jo, e thjesht është. Jo, nuk është vështirë. Është thjesht. Është një recetë shumë e shishme. Është thjesht dhe është shumë e shishme, vërtet e shishme. Shumë e shishme, një mëngjes i shëndetshëm në fakt, edhe një mënyrë për t'i dhënë fëmijëve bukën, vezën, që janë të gjitha shumë të mira. Klajda, tek avokado, më the që e jep djalit, qëfar do bëjmë një recetë për nëna duke që nëse... Unë mendoj që me avokadon, nëse ne do të apresim në mes, do të marim dhe një piesë fare pak të tullit të brëndshëm të avokados, po të vendosim një vezë në të, dhe më pas të apjekim në fur, ajo është me të vërtet shumë e mirë, është një recetë paka shumë ndryshe. Po, për të marrë bjerë. Sepse zakonisht avokado, shpesherë unë e kam përdorur edhe në sup. Edhe në sup. Për djalin, kryesisht. Por edhe kjo është një mënyrë pak më moderne, po është dhe shumë ushqyeshme. Është ushqyeshme se janë të dyja bashk, imaginoje. Po. Kështu që besoj... Ka shumë kalori. Ka shumë kalori, po nuk besoj se sot të emisioni duhet ishte për dietik, kështu që unë mendova që... Jo, jo. Një emision ku të njemë unë prezent, nuk mund tjetë dietik, asë një herë. Në fakt sot është një emision që një ministre në shtëpi që kërkon pulën me pilaf, që bën vezën me salam. Po, shumë mirë.
Jemi mësuar e thash, jemi mësuar. Edhe byrekun me spinaq, pastaj. Byrekun me spinaq. Një tjetër pjatë e bëj dhe vetë dhe me shumë dëshirë madje. Kur kam kohë. Urdhëro. A bëjmë gati, Alban më jepi një lukë të voçkët. Tjetër, të voçkët apo të madhe? Apo normale, si do? Kjo. Mjafton besoj. Mjafton. Dërkohë po gjej një pjatë për të servuar edhe tostin. Dhe tosti ka dalë fantastik. Duhet të qëndroj pak më shumë se buka me vezë që qëndron zakonisht në. Tani është turp ta haun që tani këtë, apo në pastaj? Ti mund ta hash dhe për të bëj mirë. Se për gjakatë. Shumë mirë. Dhe tani, edhe tani organizon drekat dhe darkat me mishtë, janë më të ralla, besoj, kush gatuan? Kur... Unë gatuaj vetë, bashkë me Ardianin, edhe kuftoj mishtë. Jam munduar të mos t'i ralloj, pa tjetër, tashmë nuk mund të kemi më mishë të hëndë martë, apo ditët e javës, që janë te të ngarkuara, por zakonisht ditave djela, e preferoj shumë që shpinë tima ta kemë të mushur me mishë, me njerës cilët mund të kalojmë disa orë. Tani, duke qënë se jemi në Prag festash, festat e dhjetorit, ku i feston? Është atmosferë e bukur në krye qytet, dhjetori në Tiranë është shumë i këndshëm. Ju them të vërtetën, unë vitin e ri gjithmonë e kam festuar pranë familjes. Kur kam qënë në një moshë pak më të re, pa tjetër që më basë orës 12, frekuentoheshin edhe baret, apo edhe në ndonjë klab me shoqërin, por deri në orën 12 gjithmonë i jam dedikuar familjes. Këtë vit, fatkesish do tjetë pak ndryshëm, sepse para një muaj gjyshja ime ka ndruar jetë. Dhe ne gjithmonë i përkushtoheshim asaj, pra ndodheshim pra asaj në këtë ditë veçantë, që është dhe një ditë kushtuar familjes, pse jo, për të kujtuar një vit bukur që ne kemi kaluar së bashku. Ky vit do t'jetë pak kundryshe, dhe në fakt, unë kam preferuar që këtë vit mos ta festoj më me gjithë njerëzit e mi, ndoshta do të dedikohem Luisit edhe Ardianit në shpinë time. Mirë, me gjyshen, Klajda, paske qënë shumë e lidhër. Më ka rritur, pa tjetër, nuk besoj se ka njëri që mund të thot një fjalë, sa do pak të keqe për gjyshen. E ndjenë mungesën, ma të qka arritë të shodhe dhe të dalojnë në sytet të tani. Unë s'po nga të mojmë, se dërko... Më mirë se pasaj do thonë që qanë ministria, më mirë. Tosti është bërë, besoj unën po e hejsh. Ja, dosim, pa, ja, në rejtu, të vendosim këtu. Opa, ja, të nga kemi, s'ka problem, është bolqme. Jo, veza është brënda, kështu që pa. Në regu nga kemi. Mund të mbështjelim edhe me litrës. Mund t'i hedhim pak krip dhe piper. Pak krip, piper. Kripe në kemi andeja njës. Mund t'i hedhim dhe pak djath të shkrirë, ndoshta në sëpërfan që veza që nga shumë e mirë. Dhe shumë e ushqyëshme. Ta. Dhe e vendosim kështu në fojë. Dhe ham vetëm këtë, nuk kemi nevojt për buk, apo për diçka tjetër? Azit tjetër, ajo është reali shumë ushqyshma. Dhe e vendë djathën. Dhe e vendë pak djathë të shkrirë, shumë mirë. A një buka me vezë nuk ka kuptim pa domate. Do të matë të rëgë pa tjetër. Do matë ti. Një, nukon po vendosë në furë. Ate të energoj këtë. Avokado, nja. Në mënyrë shumë praktike. Në të begati. Për ndimë sot nuk bua një, kjo është sigur, ja ta pastroj pak. Jo, ju kam të dy vetë. Fakt, ne do donim të avënim më të thjeshtë, sepse doam që të marim edhe informacione nga jeta. Jo, dhe prandaj nuk po të lëmë shumë që të gatuash. Se përgjithsisht kuzhinierët përtojnë të flasin ku gatuaj, në me të drejtë. Është të vërtet, unë nuk flasin asë njerë ku gatuaj, sepse jam shumë e përqëndruar. Shumë të drejtë. Mirë, ndërkohë jemi duke realizuar pra recetat. Shumë interesante, jemi të këngjesi akoma. Kemi realizuar këtë tost të shkëllqyër, ose ndryshe bukën me vezë, po pak më moderne. Ndërkohë kemi fusur mozzarell, ju mund t'i fus një lojt ndryshme të salamit, varet nga shijet e gjithse cilit për josh, dhe po e dekorojmë tani me domatë. Është pak e madhe domatja, në gjitha të... Për mua është fix. Në regu. Për mua është regu kjo. E një pot ishte edhe për mua, unë ishtoja edhe disa mozzarella. Rushja plote për përduke qënë, se vetëm në gjithë ha. Pjata mund të dekorohet si pas dëshirës. Kuptohet që gjithë e cili në familje mund të... Ja të ke kemi gati?
Shumë bukur. Awesome. Klajda, besoj që kohët e fundit u thon shpesh edhe nga profesioni dhe puna që bën. Si janë udhëtimet, sa i udhëtimi me avion? Të pëlqen avioni njëherë apo të ka ardhur në majtë të hundës siç e ti? Ju them vërtetën, tashmë udhëtimet janë kthyer në një lodhje. Jo vetëm për mua, por edhe për stafin me cilin unë udhëtoj. Po. Sepse fatkesisht ose fatmirësisht, një nga destinacionet tona vetme është Bruxelli. Dhe në një farë mënyre ne nuk kemi më as kuriozitet për qytetin apo për të parë diçka turistike, të cilën zakonisht mund të shoqërohesh edhe një udhtim punë. Të shkoj në Bruxelli si Durrësi. Në fakt unë edhe në Durrës nuk shkoj më aq shpesh sa shkoj në Bruxell. Kështu që le të themi si Tirana. Si qyteti i cili ne jetojmë, por që ka rëndësinë vet, jashtëzakonshme, sepse Bruxelli është dhe domethënia e gjithë procesit integrimit për vendin tonë. Janë aty institucionet me cilët ne bashkëpunojmë dhe bashkërendojmë punën tonë. Por nga ana tjetër, mos harojmë që lodhja është e madhe dhe nga vetë burokracia e institucioneve të Bruxellit që shpesh diskutohet sot. Jo vetëm nga vendet cilat aspirojnë të bëhen antare, por edhe nga vetë vendet antare. Që vënd shpesherë një pikpytje të madhe të institucionet europiane. Me gjitha të, mua më duhet të them këto për të gjithë qytetarët që vetë procesi integrimit për Shqipërinë dhe për ne është absolutisht jetik. Unë e them shpesh në shumë emisione, Shqipëria është një vënd të cilës i ka munguar paka shumë kultura e shtetë ndërtimit. Dhe në këtë mënyrë, Bruxelli ne na fut pak në ato shinat, të cilat nuk do të hynim nëse nuk do të ishte për ta. Kështu që është jashtëzakonisht shumë i domosdoshëm, i shërben të ardhmes europiane të vendit, demokratizimit të mëtejshëm të shtetit tonë, ndërtimit institucioneve, modernizimit të gjithë sistemit të cilin ne kemi sot në vend, dhe unë shpresoj shumë që shqiptarët ta prekin ëndrrën e tyre europiane, duke e parë Shqipërinë shumë shpejt një vend antar në drejta plota. Në fakt besoj që ke kuptuar shumë në këto vite edhe nga karakteri i shqiptarëve në një nga deklaratat e tua të para pak ditëve. Thoje që në Bruxelles të gjithë solidarizohen, ndër vetëm ne shqiptarët jashtojmë kushtet vetes. Është e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Fakti që ne kemi shumë vite që punojmë shumë në procesin e integrimit, ka të bëjmë fakt dhe me një shtyrje që ne ja kemi dhuruar vetë vetes tonë. Konflikti politik dhe kultura jo konsensuale kanë sjellë që Shqipëria të ketë një shtyrje të procesit integrimit, të ketë vonesa në këtë proces, të ketë kushtet të shtuara, por dhe një imazh dhe një perceptim për cilën ne pavarësisht se punojmë shumë, shpeshherë konflikti i brendshëm e ndryshon atë. Dhe kjo ndjehet shumë sidomos në vendin tonë. Si u mbushën mendje njerëz këtyre politikantëve, juve politikantëve më saktë, që të qetësoheni pak? Në fakt, unë nuk po gjej dot një mënyrë se si duhet të mbushësh mendjen e tyre. Mund ta bëj këtë nëpërmjet sjelljes time në politikë, cilës jam munduar të qëndroj larg konflikteve politike, për t'i treguar që procesi integrimit është një proces teknik, ku ne duhet të jemi të gjithë bashkë, dhe në qofë se duhet të ketë një aspekt, ku ne duhet të arrim konsensus, është pikërisht për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Unë nuk e di se si do të vi procesi, nuk e di kur Shqipëria do të jetë vend antar, por realisht procesi në vetvete është thelbësor. Dhe për këtë ne duhet patjetër të gjithë të bijem dakord dhe ta mbrojmë vendin tonë në sy të huajve. Kjo do të jetë një parim që duhet ta ketë politika shqiptare. Nëse do të ishte për mua, do të kisha propozuar dhe një ligj që të mos i lejonte politikanët shqiptar të flisnin sado pak keq për vendin e tyre jashtë kufive tanë. Të kisha unë në dorë, do kisha miratuar shumë ligje të tjera. Si puna e kësaj, po pak më dash, apo mirë do ishte, po ha. Nëse kthehemi te gatimi, sepse ne Europës japim edhe produkte shumë të mira. Se produktet tona me thënë të drejtën janë produkte të cilat janë më natyrale, duke përfshirë këtu edhe pjesën tjetër të Evropës perëndimore. Ne në fakt akoma nuk po japim shumë, por nëse do të negociojmë me Bashkimin Evropian, dhe sidomos në kapitullin e bujqësisë, do duhet të japim
akoma më shumë dhe do tjetë dhe pak e dhimë, për ne nuk do tjetë edhe aq i bukur procesi sa që kemi menduar deri tani. Me Klardën, pas pak, me njerë pas reklamave, ne do të bëjmë dhe një ëmbëlsirë delikates në fakt që të nxisim edhe fëmijët të hanë. Ëmbëlsirët i kanë shumë që e fëmijët, por duhet ta bëjnë zakonisht me fruta dhe produkte bio. Pa. Do ta bëjmë ëmbëlsirën tani? Patjetër që po. Patjetër, më kënaqësi. Ëmbëlsira e Klajdës nga kërkesat që ka bërë përmban biskota. Po. Biskota, por në këtë rast i kemi marrë integrale. Shumë mirë. Biskotat integrale. Arra, janë shumë të mira arra tani. Dhe banane. Shumë e thjeshtë dhe çokoladë të shkrirë. Po. Çokoladë të shkrirë, por çokoladën e kemi marrë dhe atë pa gluten. Po. Okej, sigurisht. Do ta shkrim vetëm pas pak, do i bëjmë të gjitha procedurat. Apo të fillojmë që tani? Po, fillojmë që tani. Albana. Tira unë ato? Po, tira. Ok, për të bion atje, që mos të bëjmë kështu. Shumë mirë. Sot pas kam një nga ndimësit më të mirë. Albana kisha kërkuar në kuzhinë. Për të rahur. Të siguroj. Ja, tani. Se, i themu rraje, po faktikisht do i shtyp. Shumë shumë mirë. Ndërkohë, në fakt, duhet shkrirë dhe çokoladë. Sa çokoladë do marrim? Marrim vetëm mjafton? Ai do të jetë mjaftueshëm. Ne kalojmë një tigan të gjithë në punë. Tani, mos u tërëm në. Mos u tërëm në një sekundë. Ajo mund t'jetë një lojë e bukur për fëmijët. Po, që... mund t'a bëjmë fëmijët të gjë. Rajën e biskotave, do thërmohen, do thërmohen. Do t'i shkon të shumë Klajdës. Klajda, do të shojmë pak se si i rejë biskotat. E di që farë kam kujtuar tani, kur kam qënë e vogër. Gjushja ime, i merë të arrat, i fuste në një qese, po kur bën të baklavan, po, zakonisht për vitin e ri, dhe i rifte në mënyrë të tillë, dhe unë isha shumë interesuar që të qëndroja pranë dhe vetëm të shikoja se çfarë do ndodhte. Prandaj them që është një lojë, është lojë e mirë për fëmijët. Ne shtroni me arrat, me shishe qelçi dhe i shtypni me shishe qelçi nga sipër. Është vërtet. Ja, e kësa që po bëjmë tani, po pa arra. Ndërkohë, tira prapun. Se nuk janë zbutur mirë aq sa duhet. Shumë mirë. Ndërkohë Klajda do të merret me banane. Ne do të bëjmë topsat e vegjël. Pra kemi vendosur çokoladën për të shkrirë. Do të marrim banane dhe biskota, shumë e thjeshtë. E thjeshtë. Çokolada është në momentin e fundit, por që mund ta përdorim edhe mund të mos e përdorim, si të duam. E zbusim me pak qumësht. Në rregull. Edhe qumështi duhet, kemi duke gatuar sot. Duke bërë recetat të kam, të mira. Ka dhe zhurm në kushin. Kushina pa zhurm nuk ka kuptim. Bën zhurm në kushin? Edhe rëmuj bëjum. Pa tjetër. Pastaj, nuk është vetëm çështja e zhurmës që ti mund të bësh me pjatën, apo me tenxhere, apo me mjetet e gatimit, por edhe tymfisja është një zhurm më vetë. Po, të rejtë të tharuese në të njerë, me thëmë të drejtën. Nuk dëgjon mirë pastaj. Aspiratori. Po këtu e fiksuar pas pastërti se ka njerëz që një me një dorë gatuajnë, me dorën tjetër fshin. A njerëza për shkakun këtu është? Un jam shumë. Ashtu po. Që kemi dy. Jam shumë e fiksuar te ajo pjesë sepse gjithmonë dua që kur të gatuaj, të paktën si përfaqen ku gatuaj ta kem të pastër. Kështu që një dorë trazoj, me një dorë fshin. Mirë, tani do të hedhim bananat, i shtypim tek tasi, ë? Po, shumë. Po. Biskotat janë bërë. I ke thërmuar mirë, ë? Shumë mirë. Ti jetë të tasi? Marja. Po. Po. Në rregull. Dhe kështë e bërë edhe më shumë, po s'ka gjë. I do më të grija ti? Mirë, ja, mirë. Ja, një sekundë të regulloj unë tani, me një herë. Kam gjithmonë një zgjidhje, duart të mija sigurisht është ligjë në këtë emision, janë të lara dhe të pastra, të jo të një të sigur për këtë gjë. Dhe me një herë... Pastaj në guzhin gjithmonë në përdorim dhe duart. Absolutisht. Nëse nuk preket me duart... Po se kam edhe nga ato dorezat, po si ku nuk më pëlqen, duke dilja si doktor. Dhe nuk më pëlqen kjo gjë. Ha, një shive cicine... Po, e ke shumë mirë. Okay. Shumë shumë mirë. Faleminderit. A, zëtë lutam. Të lumë shenë duar të Alban. Po, nërkohë që edhe çokolada po shkrin shumë e shpejt edhe kjo recet. Është shumë e shpejt, po. Kërkom vetëm pak minuta në fakt. Do të duhet Alban që ta shtypë është prapë gjithë bananën. Shumë mirë, shtypë unë. Ja, edhe të bëjmë topsat. I hedhim që të gjitha, ja, për ja. Po ndimoj një ministre sot, imaginoj një vetë. Ta kuptoj sepse është hera e parë në një kushin, dhe duhet të, edhe është dhe e koha e komportimit. Sepse në direkt sa mbërite është më njës, direkt në kushin. Pa tjetër. Po hidhe, hidhe. Edhe si të mos të gatuash edhe ëmbëlsire në më njës. Ishte në pak kërkesa ime, se
na pëlqejnë ëmbëlsira, tani duhet të shtyp. Po. E do t'i përzihen bashkë të bëhet një masë homogjene. Ndërkohë njerëz kujdes me çokoladën. Sa e mirë po bëhet. Shumë e mirë. Duhet të holluar edhe pak. Me kujdes me sasinë që do t'i japim fëmijëve. Mirë, okay. Je përgjithsisht nga këto nënat e cila ruan shumë masën, nuk i jep gjithçka djalit për të konsumuar. Se tani, fëmijët ti e di, janë të prirur shumë pas tyre produkteve që janë me konservant. Si në nëre, pa tjetër që dhe unë kam pasur disa merache, që ofse mund të themi të mijat, mm-hmm. sepse nuk dija sasin që duhet i epja Luisit, sa çokolat mund të lejohet gjatë ditës. Fatmirësisht, unë kam qenë lidur me një pediatër, mm-hmm. të cilin e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Zoti Tusha, Edi Tusha, është një nga më të vjetrit në fakt. Po, është një nga dhe është jashtëzakonisht shumë i njohur, i cili më thotë që fëmia duhet të provojë gjithçka. Gjithçka është. Dhe nëse nuk i provon, atëherë gjithmonë do të shtojë atë interesin e tij dhe ai do të gjejë mënyrën për ta provuar atë diku tjetër. Jo në praninë tuaj. Kështu që është më mirë që nëna në fakt t'ja jap vetë dhe t'jetë aty momentin që ai e provon dhe t'kontrolloj edhe normal, sasin të cilën do t'konsumoj fëmija, se sa të gjej këto mënyrat e tjera, ku do t'shkoj të gjyshja, apo dhe të njerës të tjerë të familjes, që dhe du t'a lastojnë pak dhe du t'ja japin më shumë se ç'duhet. Që duhet t'ja japin në gjitha. Mirë. Ndërkohë që kemi shkryer edhe çokoladën, do të bëjmë edhe topsat. Po mirë, tani do të bëjmë pak pushim. Të bëjmë pak pushim. Do bëjmë pak pushim, okay. Ndjekim reklamat, rikthehemi në studio për të gatuar me ministren Klajda, e cila do të na zbulojë gjithashtu edhe disa sekrete të jetës së saj jashtë kamerës, jashtë zyrës së ministrisë. Ndjekim reklamat e rikthehemi në shtëpi.